Arben Taravari edhe zyrtarisht shpalli kandidaturën për president të Republikës së Maqedonisë së Veriut në sheshin e Gostivarit bashkë me liderët e Lëvizjes Evropiane për Ndryshim. Taravari tha se ka ardhur koha që vendi të ketë një president shqiptar. Me propozim të kryesisë së Aleancës për Shqiptar dhe mbështetjen e Lëvizjes Evropiane për Ndryshim, sot para jush prezentohem si kandidat për president të vendit. Është privileg të kem besimin e kaq shumë faktorëve, është përgjegjësi të jem i zgjedhur dhe i besuar i tyre, është mision të jem zëri i juaj. Pres me respekt votën e çdo njërit prej jush, vendit i ka ardhur që të ketë një president shqiptar, jo teknikisht, por realisht. Uroj sukses për çdo kandidat, dhe qoftë kjo fushat një histori frymëzimi, evropianizimi dhe triumfi. Taravari shpreh të bindur se do të shkojë në raundën e dytë. Ai përmendi zgjedhjet prezidenciale të SBA-ve. Kur në Ameriku zgjodh një president me ngjyrë, pse në Maqedoni të mos ketë një president shqiptar, tha Taravari. Zajedno analizirafme i donesofme zakluçok dhe ka sepak mnogu një bit në 24 april, koga një sigurno që odime zvoftori o të kruk vë precedatelski izbori, a ponata mu që vidime nadeshta se koga shpostoji za doba rezultat. Vë Amerika se sluqi pret 15 godini, da eden čovek koji što beshev so crna boja na koža da pobedi izbori, zašto ne može i vë Makedonija posle 30 godini demokratija da dobijeme podrška i od pred se od Albanci, međutoha i od Romi, Bošnjaci, Turci, Makedonci. I ja iskreno sum siguren deka će dobijeme glasovi koliko što i ne očekuvame. Taravari do të qëndroj në kryet të komunës së Gostivarit, tha se nëse zgjidhet president do të jep dorheqje, në të kundërtën do të vazhdoj të menaxhoj me komunën. Për kandidatur, Taravarit i duen 10.000 nënshkrime, për çka tha se do të mblidhen brenda dy ditëve nga momenti kur do të marrin dritjeshilin nga Komisioni Shtetëror Zgjedhor.